20 njerëz që nuk do të besoni se ekzistojnë. 2. Botës së sotme nuk i mungojnë figurat e mahnitshme dhe të papritura. Të gjithë jemi unik në mënyrat tona, por disa njerëz janë në një nivel krejtësisht tjetër të veçantisë. 3. Në këtë video do të zbuloni 20 prej tyre, të cilët do t'ju lënë gojë hapur me historitë e tyre të jashtëzakonshme dhe karakteristikat e tyre të ralla. 4. Shumica janë të gjallë, ndërsa disa kanë lënë gjurmë të pashlyeshme edhe pasi kanë ndëruar jetë. 5. I pari në listën tonë është një njeri i cili ka aftësinë e rallë për të parë ngjyrat në mënyrën më të detajuar të mundshme. 6. Pas tij kemi një femër që me siguri nuk do ta keni dëgjuar kurrë emrin e saj, por që ka një histori të jashtëzakonshme për të treguar. 7. Më pas kemi një individ të cili është i njohur për madhësinë e tij të jashtëzakonshme. 8. Një tjetër njeri në listën tonë ka një pamje që do t'ju lërë pa fjalë, me një fizik të jetë të veçantë. 9. Pastaj kemi një individ që është i famshëm për aftësinë e tij të jashtëzakonshme në sport. 10. Një tjetër njeri që ka arritur të bëhet i famshëm është ai që ka një aftësi të veçantë për të parë në errësirë. 11. Më pas kemi një person që është i njohur për aftësinë e tij për të qëndruar pa frymë për një kohë rekord. 12. Një tjetër njeri në listën tonë ka aftësinë e shumëfishuar për të dëgjuar zërat më të ulta. 13. Një tjetër individ i papar është ai që mund të fluturojë nëpër ajër për një kohë të gjatë. 14. Më pas, kemi një person që mund të shkojë nën ujë pa ndihmuar nga pajisjet e zhytjes. 15. Një tjetër individ ka aftësinë për të kuptuar gjuhët e ndryshme pa mësuar ato. 16. Më pas, kemi një tjetër njeri që ka një aftësi të veçantë për të mbrojtur veten nga sëmundjet. 17. Një tjetër individ në listën tonë ka aftësinë për të parashikuar të ardhmen. 18. Pastaj, kemi një person që mund të ndryshoj formën e fytyrës e ti si pas dëshires. 19. Më pas, kemi një tjetër individ që ka aftësinë për të lexuar mendjen e njerëzve tjerë. 20. Më në fund, kemi një person që mund të ruaj kujtesën e ti për një periudhë kohore shumë të gjallë. 21. Shpresojmë që kjo video do t'ju ndihmoj të kuptoni se sa e veçantë është secili prej nesh dhe se njerëzimi ka shumë për të ofruar. 22. Një gjë është e sigurt, ne jemi të gjithë unik, dhe kjo është ajo që na bën të jemi aq të veçantë. 23. Faleminderit që e ndiqni këtë video. 24. Shpresojmë që t'ju ketë pëlqyer dhe t'ju ketë mësuar diçka të re. 25. Mos harroni ta ndani me miqtë tuaj dhe t'i lini komentet tuaja më poshtë. 26. Dhe mos harroni të na ndiqni për më shumë histori të mrekullueshme dhe të papritura nga e gjithë bota. 27. Faleminderit dhe mirupafshim deri në videon tjetër. 28. Dhe mos harroni, çdo njeri ka një histori për të treguar. 29. Kështu që shihemi në videon tjetër ku do të zbuloni më shumë histori të jetë të veçanta. 30. Deri atëherë, mbetuni të mrekullueshëm dhe mos harroni se çdo njeri është unik në mënyrën e tij. 31. Jemi të gjithë të veçantë dhe kjo është ajo që bën botën tonë kaq të bukur dhe të ndryshme. 32. Prandaj, mos harroni të jeni vetvetja dhe të shijoni çdo ditë në mënyrën më të mirë të mundshme. 33. Dhe mos harroni, ne jemi të gjithë unik. 34. Shihemi së shpejti me një tjetër video të mahnitshme. 35. Deri atëherë, mbetuni të mrekullueshëm dhe mos harroni se jeni unik. 36. Faleminderit për kohën tuaj dhe shihemi në videon tjetër. 37. Ju uroj të gjithëve një ditë të mrekullueshme dhe të mbushur me pozitivitet. 38. Dhe mos harroni, jemi të gjithë të veçantë. 39. Shpresojmë që t'ju kemi dhënë diçka të re për të menduar. 40. Ju uroj të gjithëve një ditë të bukur dhe mos harroni se jeni të veçantë.